Gjdo biznes që funksionon në vend duhet që nga data një korik 2022 dhe në vijim të lëshoj vetën fatuat e fiskalizuar në të kunder do gjobitet, data 30 qëshor, ka qënë dha fati fundit i vendosë nga Ministria Financave për të gjitha subjektet aktive në Shqipëri që të bënë pjesë e proces e fiskalizimit, si pas të dhe në të Ministrisë e Financave në total, janë 102.779 të timpaguës të pajisër me certifikat fiskalizimi, ndërko që janë lëshuar afro 330 milion fatuat e fiskalizuara. Biznis i malta shmërës të gjithë pjesë e faturimit elektronik, ndërse janë ekonomike si janë fiskalizuar sipas Ministrisë së Financave. Këto janë biznesi që nuk kanë pasur qarkullim gjatë viteve të fundit dhe pritet të kalojnë në status pasiv vitin që lan pas. Qeveria vendos të shtyë aplikimin e xhobave për biznesi që nuk janë fiskalizuar, duke u lënë atyra fatin me 3 qershor 2022, pas kësaj date është detyrueshme që të gjitha bizneset të lëshojnë vetëm faturë elektronike si pjesë e projektit të fiskalizimit, duke shmangur kështu çdo faturë fizike. Vënia në jetë këtij projekti ka si qëllim shmangjen in e informalitetit dhe evazionin fiskal përmes raportimit elektronik në kohë Nga data 1 shtator kanë nisur zyrtarisht të edhe fazat e fiskalizimit për transaksionet në para në dorë, biznes konsumator nuk e vendosur kështu gjithë sistemin në funksion në plotë.